Шум. Олим Деви. Деви. Ндеруар Влезар. Jemin fushat para zgjedhore dhe jemi detyruar t'japuj shembuj konkret ku dallojmë ne pra atyre të tjerëve të cilët konkurrojnë me ne. Ka shumë dallime të mëdha. Dallimi i parë është se ne jemi dhe mundohemi të jemi shumë njerëzor ndaj jush. Shumë të drejtë, shumë demokrat, i ndëgjojmë vlerësimet tuaja dhe mundohemi të sillemi mbas të asaj që ju na sugjeroni. Ndërsa ato të tjerët vinë para jush dhe ju thujnë se ne jemi bosat të shqiptarëve. Ne jemi bosat që u shkelim. Ne jemi bosat që u burgosim. Ne jemi bosat që u dojmë dhe ne jemi bosat që ju duhet përkullin i para nesh. Në regu, po si silën para Gruevskit, si Leburosha, jo si Bosa, si njerës të dorzuëm tërësisht, si njerës të përkullun tërësisht, kanë zirë një fenomen dhe përmendin pa e kuptu fjallën se qka do me thanë. Ata spajtohesh kanë me president një anshën, po si duhun ata i dy anshën tjetë, me dy mbi emra tjetë presidenti, ha? Ska me dy mbi emër, një emër, një mbi emër, një popull, një fe, një kom, një histori dhe një kultur. Ne jemi shqiptarë dhe nuk mund të i përzim gjërat. Qështje tretë, ku ne dallohemi është se ne disa herë kemi ardhë para jush, kemi lypë vota, vullnet politik, dhe njëherë i kemi marë votat, dhe njëherë nuk i kemi marë, për çka punë e madhe. Ata kanë ardhë, kanë lypë gjak, dhe tash silën si bosa, politika e tyre ka shtinër dhe 1500 djemë shqiptar dhe 400 të i tyre jenë në përburgjet e shutkës dhe të vizovës. Dalimi tjetër është se janë manipulant të dorës parë. Manipulimin e bëjnë në emën të vlerave kombëtare. Ky zotnia e ka ngrit një flamur 50 metre të nalt në zajas të shpia e vetë, ndërsa 500.000 shqiptar i kalon pa buk, pa idare, pa perspektiv. Nuk mund t'i kuptoj, kaq të aftë janë të manipulojnë të rejnë dhe të mashtrojnë. Si mund dhe t'i ikin përgjësis, Ali Ahmeti është 10 vjetë në pushtet, 10 vjetë Macedonia ka miratu 10 bugjetet shtetit, të cilët janë 20 miliard euro, rebalansat 30 miliard euro, ne vazhdojmë shqiptarët jetojmë me rrugë me gropa, pa ujtë pishëm, pa kanalizime, pa shkolla, pa ambulant, pa universitet si duhet. Ne duhet kësaj politike e cila rren, mashtron, e privatizon lëmurin kombëtar, e privatizon gjuhën, interesin kombëtar, me 13 prill ta shkelim me të dy kom. Ku e ka zotëmia deputetën e Sarajit, e cila ishte në kryetare e parlamentit, dhe nuk e hapi gojën gjuhën shqipe, se se lejon të Gruevski, i merë në qaf njerëzit, nuk i ka fajet ajo, Ali Ahmeti i ka fajet që nuk ban marveshje si duhet. Ku e ka deblokimin e procesit i ndregus, e pa mundun njeriu tjetë ka që i paftyr, ka që rënavec, ka që sharak, tha dje në Kumanov, Macedonia të hyje NATO dhe në Union Evropian. 6 vjetë rena dhe mashtrime, 6 vjetë gënjeshtra, 60 takime në botë si turist, asë një ndikim diplomatik. Ne për dalim për tyre e kemi rrugën të qartë. Vota për profesor Ilas Halimin tregon një orientim të fortë shqiptarëve të Maqedonisë. Për gjigjet politikës Gruevskit dhe Ali Ahmetit, ne besojmë se profesor Ilasi do të futet raundin e dytë. Porosia e parë që do të jepet me këtë
figurës bashkësisë ndërkombëtare, edhe NATO, edhe Unionit Evropian, edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se ne nuk pajtohemi dhe shkelim me të dykon politikën e Gruevskit edhe Taliamit. Porosia e dytë e kësaj vote për profesor Ilazin, për Bekimin, Muhametin dhe të tjerët, është për Gruevskin. Vodh ma me leporosha ke pas punë, do të kesh punë dash me luanat e pëtëshës, dhe do të gjyruash që të rëgjish probleme në shqiptarëve. Kanë kriju falemderit. Atmosferën që do të krijojë Ali Ahmetja, mu do të zhbishti, u do të shpia. Vetëm i provokojnë dhe i friksojnë njerëzit e tyre, antarët e BDI-s, se nëse vjen PDSH-ja, ne do të shkojmë drejt mallkuar. Të dashur vëllezër, nëse vjen PDSH-ja, veç Ali Ahmeti do të shkojmë drejt mallkuar. Ju duhet të pajtoheni me ne, të gjithë njerëzit që janë BDI, që janë funksionet shtetit, policë, komandir, naçalnik, gjykatës, prokuror, profesor, administrator, pranoni se jeni nënshmuar shumë keq prej Maqedonëve. E sapë shumë naskush, ju shkelin dignitetin dhe krenarin. Fitoria e PDSH-s edhe juve do të angrit dignitetin dhe krenarin. Ne nuk jemi pe asaj force politike se do të mundohemi sigurojmë fitoren tonë, bukën tonë dhe i darën tonë të marë bukën tuaj. Ne do marim bukën e Maqedonëve që ne kanë marë me të padrejt dhe të akthejmë shqiptarve. Kjo është një situatë bukur e fështirë dhe e komplikuar. Pse? Po dënojnë, po ndjekin inspektorën, policia, uprava zavni priodi, inspekcije të ndryshme, kur janë kohë në Ali Ahmetit, a e thotë se di që ka ndonë, duhet të adish, se ti e aj që je për djeljës, kur e pysin se shqiptarët i që në zhakë në bitë pazar, thotë shqiptarët bëjnë krim, mëre marje zezë, shqiptarët shesin 2-3 kg banane, 2-3 paqeta cigare, pak lule, pak molla që të rojnë gjallë. Ku tim ti qka është krimi? Krim bënd ti, plërim bëgjeti, Rafis Halimi, ju jeni kriminelë. Si ku zonë të fletë me këtë përgjithsi, i akuzon shqiptarët se miren me krime dhe saj duhet të ndëshkojë. Ta pyshim publikisht zotnin, sa banesa shtetërore marrin shqiptarët, asë një, sa bursa dhe kredi marrin student shqiptarë dhe nxënësit, asë një, sa kredi merë biznesi shqiptarë, 0 euro, si mundet ta tolerojmë këtë situatë, kujdestarë, të shurni, i liqit dhe i shtetit tjetë vetëm Macedoni. Kjo servilizëm, kjo salë në firës, kjo përkullet para Macedonve dhe i shkelë vërëzlit e vetë shqiptarë. Ne kur do të vim, kismet, stetetin, ne do të jemi kujdestarët e liqit që nuk zonë të shkelë shqiptarët. Nuk mundet kjo shtet dhe kjo qeri të bëhet pre emocioneve shtazarake anti-shqiptare. Si është e mundur që burgjet e Maqedonis ta kenë në thojza përqindjen perfekte, 95% shqiptarë, po këj kom është biologikisht i kriminum. Jo, shteti nuk kryon kushte për tjetu si duhet ne. Që ne e themi janë ngulfatun korupcion dhe rikëtu? Që ne e përgjë?
për mendim atë zonjën që është kolege i merë 500 euro jashtë ligjit. Neve nuk na intereson prokuroria dhe gjyqi, për atë punë ka prokurori dhe gjyqi, për neve diska tjetër na intereson. Kur ti e 500 euro jashtë ligjit, ti si përfaqësuesi popullit, duhet shkosh në parlament dhe të thuash, pse komunës Saraj janë dalë 2000 ndihma sociale. A i thot, që ti su të platil, kam paguri, nuk mund flasish këtu. Kjo është ideja e korupcionit, nuk është ideja. Minxha i Aljametit merë një vjetë për Universitetit të Tolës 70.000, 80.000 euro honorar, 90% ja merë busi, alia i merë ato. Ata thuajnë që meren me punë të prokuroris, prapë nuk e lujmë rolin e prokurorit edhe gjykatësit, po analizojmë qka ndodhë me korupcionin e Ismail Ahmetit. Kur duhet uthesia e PD-s të kërkoj për Gruevskin që Universitetit e Tolës të financohet si Universitetit Shtipin dhe Shkupin, a ju thot qëti stojnë atajra, kur përgojnë bjëve gojën. Ky korupcion është përshqitje të interesave kontare. është shumë bukur që ata mendojnë se neve në kanë sjellë pozitë keqe, se ne tani me kandidat për president, ata do t'i bojkotojnë zgjedhjet presidenciale. Po ama, vini rahat vlezër, me 14 prill do t'a shohim gjithë certan filmin Aljametin dhe PD-in. E ky film i vizatuar do t'jetë përkullje para Gruevskit, lutje, lëpirje që ta ndihmojnë Ivanovin zire. Po si mund silet kë njeri me katë shumë para shqiptare. E kam bërë këtë qak djerës. O hitë qak dvet, hitë djerës dvet, hitë shpiv dvet shkatrume. Këtë ku që bani Ivanovin para 5 vjetëve. Aljameti! Para 5 vjetëve, politika e BDI-s, BDI-a dhe Aljameti, gjithë kund kanë terrorizu shqiptarat që ta votojnë Ivanovin. Ska shqiptar që votojnë Ivanovin, pa e kërçnën, i thot të ndalin dimën sociale, ta që për pune, nuk të finansoj dhe unë të tirun një numër i vogël i shqiptarve ta votojnë Ivanovin. Ta përkujtoj Aljametin, kura i apeloj dhe bënd të trusnit male që të votohet Ivanovi 2009-shën, aty ku pëdësheja i ka për her muskuj të formë, për Saraj, deri në Reçan, Ivanovi ka marë 1.7% votave, as pak më tepër, po ka marë në Zajaz 40%, në Slomej 40%, ka marë në vende kuaj me sejmenat e vetë i ka terrorizu, i ka kërcnu shqiptarët. Dhe kjo politik besoj plotësisht do të ndërrohet këtë herë duplo me 13 prill dhe me 27 prill. Këta duhet përfundimisht të ndëshkohen. Pse kjo qalam? Pse këto fjalë të papërtypura? Faj, unë jam posi shqiptarve Aljameti. Ja zëk, a i nuk respektojnë shqiptarët. A i zotën t'i shkojnë Gruevskin dhe Macedonat. Silet me shqiptarët kështu për shkak se u a vjedhën votat. A i nuk ka vota, ka vetëm letra të vjedhëna. Provoj këtë herë që t'i vjedhë votat, do të ndëshkohet edhe të tjerë. Politika jonë është politike drejtë. Platformën e kemi shumë të qarë.
Нух мунт на маштройн, мал влезар. Нух мунт на маштройн. Нух мунт на маштройн ме кси фотографиш. Не и дуа парет држава. А то јан парет ола, че и марин ме татиме пред джепаве тон. Нух мунт ма на трајтојн си попул приват. Нух мунт на трајтојн си попул че скеми невој пр шкенц, пр култур, пр арсим, пр шандеси. Ун ју премтој, ведам ју лус, ме 13 прил, ју та хрини облигимин туај, двотони ля салимин, тира мирери му, сртар фирма, сирија пети на годија, докет пјот, палем дери суксесе шум круши.